Kufirin në pikëkalimin kufitar Merdar nuk ishte kontrolli i fundit për këtë maun me targa serbe me zditën e së martës. Ky automjet me mallra serbe me të hyrë në Republikën e Kosovës u përcoll nga policia dhe dogana e shtetit për të kryer kontrole në terminalin doganor për produktet që ka brenda. E kontrollet përveç nga doganierët brenda objektit u kryen edhe jashtë në format të tjera. Këto kontrole të detajuara kanë hyrë në fuqi nga e marta për shkak të ndërrimit të masës së sigurisë për produktet serbe, nga ndalim në kontroll të shtuar. Maunet që po vinë nga Serbia po ju nënshtrohen këtij kontrolli të detajuar në terminalin doganor të pikës kufitare në Merdar, pasi pikat e tjera me Serbinë po vazhdojnë të jenë të mbyllura për produktet serbe. Për këto kontrole të shtuara dhe neglizhencë të punës po ankohet Visare Gjepi, i cili punon për një kompani kosovare dhe bart produkte të lëndës e parë nga Serbia në Kosovë, thotë se kjo procedurë më herët ka zgjat një orë. Kjo është veç fillimi, më bërtorja s'ka na më mujtë me punu, nëse vazhdojnë që shtë, na për veti nuk na më mujtë me bojtë më material grunin, së të mos na bojnë avesh grunin, na s'ka na më mujtë me shku, se jesëm 3-4 ditë me i tur, nuk na paguat as neve, as shoferav, as i kompani transportuse. Detaje për pikat kufitare dhe hyrjen e mallrave serbe ka dhënë edhe ministri i punëve të brendshme, Xhelal Sveçla. Pikat tjera kufitare me Serbinë do të hapen për të gjitha mallrat në momentin kur skanerët me rrezë X bëhen funksionale në ato pika kufitare. Transportuesit e mallrave gjatë kësaj periudhe duhet të kenë parasysh këtë ndryshim dhe të bëjnë planifikimin e duhur të kohës së nevojshme për procedurat të reja të kalimit të pikës kufitare. Lejimin e mallrave serbe në Merdar e ka mirëpritur faktori ndërkombëtar. I kënaqur me vendimin e qeverisë së Kosovës për heqjen e ndalimit për mallrat e gatshme të importuara nga Serbia. Ky është një hap i rëndësishëm në drejtimin e duhur për Kosovën në rrugën e saj drejt integrimit evropian. Tregtia e lirë e mallrave në të gjithë Ballkanin Perëndimor, në përputhje me rregullat e CEFTA-s, është çelësi për funksionimin e tregut të përbashkët rajonal, i cili është pjesë integrale e planit të rritjes. Këtë vendim të qeverisë së Kosovës gjatë së martës kanë ardhur për të përshëndetur në pikën kufitare të Merdarës edhe diplomatët.